përshëndetje, receta e ditës së sotme është Fanta Torte, apo ndryshe njihet edhe si Jupi Torte. Është një recetë e vjetër, pa pjekje. Përbërësit që na nevojiten janë 100 gram rush i thatë, mund të përdor një rush të bardhë apo rush të zi, si dhe 50 gram boronice kuqe. Këto di përbërës i bashkojmë dhe i mbulojmë ujë të ftohtë dhe i lëmë gjatë natës që të frihen. Kështu do jenë më të buta dhe më të përshtatshme për tortën që do e përgatitim. Në një enë coptojmë 300 gram plazma biskota, si dhe 300 gram biskota të bluara plazma. Mund të përdorni edhe ndonjë lloj tjetër të biskotave. Pastaj shtojmë 200 gram çokoladë. Mund të përdorni çfarëdo lloj çokolade. 100 gram arra të grimcuara, si dhe 100 gram arra të bluara. Boronicën si dhe rushin e thatë i kullojmë nga uji dhe i shtojmë. Përbërësit i përzijmë mirë. Pasi që i kemi përzier mirë, do shtojmë 600 ml lëng Fanta me gaz. Para qëllime dhe torta thirret si Fanta Torte apo Jupi Torte. I përzijmë mirë përbërësit derisa të zbuten e gjithë masa. Pasi që përzijen mirë, në një enë tjetër i kemi vendosur 250 gram margarin që e kam lënë në ambient në dhome, do të thonë është e butë, dhe mbi të shtojmë 100 gram sheqer pluhur dhe i përzijem. Mund të përzijet edhe me tel dore, pasi që është margarina shumë e butë. Dhe pastaj do e shtojmë te përbërësi tjerë. Pasi i përzijem përbërësit, do i vendosim në një tepsi me madhësi prej 25 cm, të cilës i kam vendosur edhe letër gatimi që më letë të ndjeret kur të prehet. E rafshojmë mirë nga të gjitha anët të jetë e barabartë. Dhe ndërkohë, pasi që e përfundojmë shtresën e parë, e vendosim 10 minuta në frigorifer. Ndërkohë e përgatitim panën, ku na nevojitet 300 ml pana e ëmbël, apo ndryshe njihet edhe si hopla, të cilën do e përzijem me mikser për 5 minuta. Pasi e kemi përzier, do shtojmë një lukë të diellës me Nutella, mundet edhe Aero krem ose 100 gram çokolat e shkrir, mirë po pasi që të shkrije duhet të ftohet dhe do e ndjerim mbi shtresën e parë. Gjithashtu edhe këtë e rafshojmë që të del e drejt dhe do e vendosim në ngrirje ka shien edhe të akullores për 2 orë. Këtë mënyrë ka shije e ftoft ka shije më të mirë dhe më letë pritet. Si për do dekorojmë me çokolat, mund të dekoroni me ara ose biskota të grimcuara. Çdo herë kur nxjerrim tortën, është mirë që anësht ta kalojmë me thikë që më letë të nxjerret. Mund të përdorni edhe tepsi katrore.
ka një shije shumë të mirë. Kush dhe e provoj i bëftë mirë. Faleminderit shumë për shikim. Mirë ndo gjofshmi në receta tjera.